Përshëndetje, në zënës së dashur. Sot, së bashku me mua, mësuesën Vjollc, do të zhvillojmë një njësi të re nga lënda e matematikës. E njësia e re mësimore është pandryshu e shmëria e shumës. Hapni librat faqe 46. Pandryshu e shmëria e shumës. Të shohim se a ndryshon shuma kur njëri nga mbledhorët rritet për një numër, kurse mbledhori tjetër zvoglohet po për atë numër. E kemi mbledhorin e parë numrin 7350 plus mbledhorin e dytë numrin 650. 7350 plus 650 barazi me 8000. Mbledhori parë numri 7350 plus mbledhori dytë numri 650 barazi. Mbledhori parë apo numri 7350 pra është rritur për 200, plus mbledhori i dytë numri 650 është zvogluar për 200, dhe kemi fituar rezultatin 7550 plus 450 barazi me 8000. Tek diagrami i dytë e kemi shembullin kur mbledhori i parë apo numri 7350 është zvogluar për 300, kurse mbledhori i dytë apo numri 650 është rritur për 300. 7350 plus 650 fitojmë rezultatin 8000, pra rezultati nuk ndryshon. 7050 plus 950 barazi me 8000. E paraqesim detyrën. 7350 plus 650. Numri 7350 ishte mbledhori parë, i cili u zvoglua për 300, plus 650 ishte mbledhori i dytë, i cili u rrit për 300, dhe fituam rezultatin 7050 plus 950 barazi me 8000. Vlen rregulla. Shuma e dy numrave nuk ndryshon vlerën nëse njëri nga mbledhorët rritet për një numër, kurse mbledhori tjetër zvoglohet po për atë numër. Duke zbatuar vetin e mësipërme, njësojmë shumën. E kemi mbledhorin e parë apo numrin 5350 plus mbledhorin e dytë apo numrin 3850 barazi. Mbledhori i parë apo numri 5350 është rritur për 650, kurse mbledhori i dytë apo numri 3850 është zvogluar për 650. 5350 plus 650 fitojmë rezultatin 6000. 3850 minus 650 fitojmë rezultatin 3200. Dhe shuma është 9200. E kemi mbledhorin e parë apo numrin 3425 plus mbledhorin e dytë apo numrin 2275. Mbledhori i parë apo numri 3425 është zvogluar për 650, kurse mbledhori i dytë apo numri 2275 është rritur për 650. Dhe kemi fituar rezultatin 2275 plus 2925 barazi 5700. Njësojmë. E kemi mbledhorin e parë apo numrin 4250 plus mbledhorin e dytë apo numrin 3750. Pasi të mbledhim mbledhorin e parë dhe mbledhorin e dytë, fitojmë shumën 8000. Mbledhorin e parë apo numrin 4250 e zvoglojmë për 250, si dhe mbledhorin e dytë apo numrin 3750 e rrisim për 250 dhe e shohim se prap rezultati nuk ndryshon. Prap kemi fituar rezultatin 8000.
Tek shembulli i dytë, mbledhorin e parë apo numrin 4250 e rritim për 150, kurse mbledhorin e dytë apo numrin 3750 e zvoglojmë për 150 dhe fitojmë rezultatin 8000. Pra vlen rregulla. Shuma e dy numrave nuk ndryshon vlerën nëse njëri nga mbledhorët rritet për një numër, kurse mbledhori tjetër zvoglohet po për atë numër. E njëjta rregull vlen edhe tek detyrat në vazhdim. E kemi mbledhorin e parë apo numrin 6147 plus mbledhorin e dytë apo numrin 2483. 6147 plus 2483 barazi 8630. Numrin 6147 apo mbledhorin e parë e rrisim për 533, kurse mbledhorin e dytë apo numrin 2483 e zvoglojmë për po atë numër, pra numrin 533. Dhe e shohim se prap rezultati nuk ndryshon. Fitojmë rezultatin 8630. Mbledhorin e parë apo numrin 6147 e zvoglojmë për 147, si dhe mbledhorin e dytë apo numrin 2483 e rrisim për po atë numër, pra për numrin 147. Dhe e shohim se prap rezultati nuk ndryshon dhe fitojmë rezultatin 8630. Gjeni shumën e numrave të dhënë duke e shëndruar njërin nga mbledhorët në mishën më të afërt. E kemi shembullin e parë. E kemi mbledhorin e parë apo numrin 3689 plus mbledhorin e dytë apo numrin 319. Mbledhorin e parë në këtë rast e shëndrojmë në mishën më të afërt, i cili është numri 4000. Për ta shëndruar mbledhorin e parë në mishën më të afërt, numrit 3689, duhet t'ja shtojmë 311. Për të fituar numrin 4000, pastaj mbledhori i dytë apo numri 319 zbritet për atë numër që e kemi rritur mbledhorin e parë, i cili është numri 311, dhe fitojmë rezultatin 4000 plus 8 barazi me 4008, pra 3689 plus 311 është e barabart me 4000, si dhe 319 minus 311 është e barabart me 8. 4000 plus 8 është e barabart me 4008. Njësoj vazhdojmë edhe tek shembulli i dytë. Numrin 4789 apo mbledhorin e parë duhet ta rritim për një numër që të fitoj mishën më të afërt apo numrin 5000, si dhe mbledhorin e dytë apo numrin 315 duhet ta zbresim për po atë numër që e kemi rritur mbledhorin e parë. Numrin 4789 duhet ta rrisim për 211 që ta fitojmë numrin 5000. Kurse numrin 315 duhet ta zvoglojmë për 211 dhe pasi t'i kryejmë veprimet e fitojmë numrin 5104. Rregulla thoshte se njërin nga mbledhorët duhet ta rrisim për një numër që të fitojmë mishën më të afërt. Tek ky shembull është më e përshtatshme që ta rrisim mbledhorin e dytë apo numrin 645 dhe ta shëndrojmë në mishën më të afërt apo numrin 1000. Pra, numrin 9356 duhet ta zvoglojmë për atë numër që e kemi rritur mbledhorin e dytë apo numrin 645. Dhe pasi ta zgjidhim detyrën sipas udhëzimeve të detyrës së parë, do të fitojmë rezultatin 10001.
Tek shambulli i radhës e zgjidhin prap si pas shambullit të parë. Njërin prej mbledhurëve e rrisin për një numër që të fitoj mishën më të afert dhe pas kryerjes së veprimeve, do të fitojmë rezultatin 5005. Nxënës të dashur, ju faleminderit për vëmendjen. Deri në njësinë e radhës, miru pafshim!